Përshëndetje të gjithëve që mbushni sheshin e lirisë çdo ditë që nga 18 shkurti. Sot kemi qytetarë nga Tropoja, nga Elbasani, nga Maliqi, nga Tirana, nga e gjithë Shqipëria, si çdo ditë tjetër që shëndrojnë këtu të bindur se do ja dalin. Tani jemi më afër se kur fitores, jemi më afër se kur qeverisë teknike, jemi më afër se kur zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Unë bashkëbisedoj me ju dhe jam shumë e nderuar në fakt që kam fatin për të qenë këtu dhe për t'u dëgjuar nga afër dhe për të kuptuar më mirë se si është gjendja sot, arsyet e vërteta pse jemi këtu, arsyet tuaja pse sakrifikoni dhe pse gjendeni në këtë shesh të lirisë me bindjen tuaj më të thellë se jeni duke bërë gjën më të mirë në shërbim të Shqipërisë dhe në shërbim të demokracisë së vendit. Unë sot kam qytetar nga Maliqi, zotrin nga Tirana dhe zotrin nga Elbasani. Do të nis me zotin Leonard, i cili vjen nga Maliqi, proteston këtu çdo ditë, është një rrugë gjatë në fakt të vish që nga Maliqi në Tiranë, por sakrifikon, është këtu dhe është i bindur që po bën gjën e drejtë. Zoti Leonard, pse protestoni dhe pse ndodheni këtu? Përshëndetje. Prezantimi tim është pak si çuditshëm. Quhem Leonard Ymeri, nga qyteti i Maliqit, dikur një qytet me industri të lehtë ushqimore. Fabrika e sheqerit, fabrika e majas, nise shteja dhe energjetika. Jam një person që kam 5 zanate, po e marë mekanik kategori e tretë, saldator kategori e tretë, patent e klasit të parë, dëshmi instruktori të patentave të kategorisë B, C dhe D, E, dhe dëshmia ose certifikata profesionale që ka marë me sikuritu policët e objekteve privatë. Disa pak orë për para, këtu nga ky shesh, folën shumë biznesmen. Do kisha dëshirë që mi distyre të flisnja dhe unë si një pun kërkus. Pra qëllimi im ardhjen në këtë qadër është për arsye ekonomike dhe duke u thyer shumë nga kjo qeveri që me gjithë tom kategori, me gjithë to punë profesionale, unë jam i pa punë prej 4 vjetësh. Nuk mu dha mundësia, sepse edhe kuptojnë gjërat, edhe pak si ndrojtur nga vetë momenti këtu ose nga qadra, të pa dalë në përto biseda tila, atëre mu dha mundësia të plastu. A nuk kam arsye të vinë qadrë? S'kam arsye të protestoj? Është era e 6 që po vi në qadrë. Dhe nëse do jetë mundësi, do vi dhe 6 erë të tjera të flasë për... Sot qyteti Maliqit është një qytet pa asë një loj të ardhur. Pra përmenda sheqerin, majan, nisështen dhe alkoholin. Në krahë të kësaj fabrike është bërë një landfill, pra quhet qytet i plerave. Dhe tu njerëzit presin të punësojnë. Kush të punësojt i pari? Pra shikojmi me një sy tjetër. Jemi të diskriminuar nga drejtusi i bashkisë që ka 20 vjetë që drejton qytetin e bashkisë të Maliqit. Më falni se pak emocione, po desha të mos ja përmendja qytetit tim emrin për këtë arsye, sepse është një qytet shumë i prozvalur. Pra 20 vjetë kryetar bashkije. Kjo është arsyeja që unë jam këtu dhe do vi përsëri të protestoj. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit zoti Leonard.
Në fakt lista jote e kualifikimeve duhet na bëj të mendojmë gjithë se si njerëz si ju duhet ishin në krye të punëve, duke ushtruar profesionin e tyre, duke kontribuar për familjen tënde, por edhe për gjithë Shqipërinë, dhe në fakt janë pa punë, janë të dëndisur sepse njerëz të tjerë që merren me krimin, që merren me drogën, që janë thithur me këta, janë duke zërë vendet që duhet i kishit fituar ju me meritën tuaj, me kualifikimet tuaja, ashtu si shumë të tjerë që janë këtu, të kualifikuar, të zot, njerëz me vlera, që gjenden sot mes katër rrugëve pasi mundësi punësimi. Faleminderit shumë që sollet të vërtetat e Maliqit dhe të vërtetat tuaja këtu. Shumë faleminderit. Nga ana tjetër kam zotin Jani, i cili po ashtu vjen nga Maliqi. Po ashtu vjen dhe proteston në çadrin e lirisë i bindur se po bën gjën e drejtë dhe po sakrifikon në mënyrën e duhur dhe unë dua po ashtu të kuptoj nga ju arsyet tuaja sepse protestoni dhe pse jeni këtu. Përshëndetje të gjithëve. Quhemi Jani Pavlinqoti, vim nga fshati Bregas. Arsyeja për të protestuar tu është sepse dua që të iki ky kryeministër e të vi për mua ajo që ka qenë idhull, se mua në kam një fermë të vogël me blektori edhe nuk më shkon as një gjë për gjë, as prodhimi qumshit, as një gjë. Subvencionime nuk u kam marrë po bën 3 vjet, kështu që unë do dua që nesër të bjerë ky kryeministër, sepse me bashën do të përfitoj prapë së prapi. Prodhimet e Misrit, të gjitha prodhimet e tjera, asgjë nuk na shkon. Ndaj është arsyeja kam erdhur dhe do të vi gjithmonë këtu vetëm për të arsyetuar këtë. Ju faleminderit shumë. Faleminderit zoti Jani. Faleminderit, është e vërtetë që prodhimet bujqësore sot e kanë të pamundur që dalin në treg të nxjerrin fitimin edhe ju të rroni me dinjitet me fitimin e produkteve që prodhoni vetë dhe i bëni aq shumë mund dhe aq shumë sakrificë. Edhe është e vërtetë në fakt që subvencionet është një nga premtimet që ka bërë zoti Basha për ardhjen e tij në pushtet dhe ndërtimin e kësaj Republikës së Re të Vlerave. Kështu që faleminderit që na jeni sjell në vëmendje këtë problematik që lidhet me bujqësinë. Unë fjallën dua t'ja kaloj zotit Bujar, i cili vjen nga Elbasani, i cili proteston këtu natë dhe ditë, dhe biles u kujdes për të thënë që a jam mirë kështu si që jam, sepse kishte shallën e natës, sepse është këtu për të sakrifikuar, sepse e beson vërtet atë që është duke bërë. Zotit Bujar, pse proteston? Përshëndetje të gjithëve, ju luftëtarë të lirisë, ju erojnë e demokracisë, në kontributin ton edhe me në krye Lulzim Bashën ne do të japim fitoren. Unë pavarësisht si që tha dhe zënjë Shina, unë jam kjo shmram tu dhe do përpikjem se jam dhe i lodhur dhe pa gjumë, po do përpikjem të shkurtimisht të artikuloj fjalët e dura edhe të zbrastu gjithë tragedinë e shpirtit tim. Fillimisht do t'i bëj një thirrje medjave, televizioneve, do i lutesha shumë që fjalimin tim ta jepshin në programet e tyre. Unë do t'i drejtohem popullit shqiptar, ambasadorve të akredituar në Republikën e Shqipërisë. Do i drejtohem dhe juve këtu në çadër, edhe do i bëj një pyetje. A njihni mirë kush është Edi Rama? Atëhere, si e njohun Edi Ramën? Fillimisht, kur doli, ishte në opozit edhe artikulonte mjaft bukur ato kritikat dhe partisë demokratike, ku përdoj parajsën për popullin shqiptar, me thanë të drejtën edhe unë që ku u trondita. Thash, ky njeri me të vërtet do bëjti çka për Shqipërinë. Por sot, mas afër 4 vite qeverisje, unë po deklaroj këtu hapur dhe burrisht, si e njohun Edi Ramën? Mua më vjen dot t'i them atit kryeministri i Shqipërisë. Për mua ai është kryetari i komsomolasve të rilindjes bolshevike. Ai është fytyra e krimit.
Aja është nata e zezë për shqiptarët. Ku a mbështes unë këtë fjalë kajtrant për atë njeri unë që thash nuk i them dot kryeministër, zotërinë të nderuar. Duat edhe t'ju prezentohem. Unë vinë nga Elbasani që unë bëja qala. Familia ime i ka dhanë gjak, i ka dhanë jetë i kombi. Unë kam qenë punonjës policie. Me ardhjën e socializme në pushtet, unë njëmi pari që e pësoj. Me i fjalë, partia, kur vjen partia socialiste pushtet, vjen Miloševiqi. Kjo është Miloševiqi i shqiptarve. Kjo është fytyra ma djelzore. Edhe unë do t'a përkufizoja. Ky njëri është një njëri hibrid, i cili ka marrë nga etrit e ti shpitror, nga Enver Hoxha, ka marrë hipokrizin, djelzin, pabesin, dhe nga Mehmet Shehu ka marrë poshtërsin dhe kriminalitetin. Ky njëri duhet zhdukur njëre parë nga pushteti. Përse unë thëmë këto fjallë kaj të rënda? Unë jam liruar nga policia shtetit sa po morën këto pushtetin. Unë deshte t'i bëj pyetje dhe atit kaquli Sajmir Tahiri që trumbeton me buj që kam hek nga policia shtetit njështë i kriminuar. Unë këtu ve moralin tim, derin tim dhe i bëj pyetje hapur dhe publikisht qëfar krimi ka ba Bujar Çala që ta lesht i familjen time dhe pes antar ta lesht pa buk. Sa për t'jeni, duhet ju them, unë kam pas dhe një komunikim telefonik, privat, me këtë monster. Pse kam ba, nuk jam qaravitur, nuk e kam natyrë qaravitjen, unë kërkoj drejtësi. Me insistimin e një shoku tim, oficer, në këto partis punës, po oficer i nërshëm, se mos harroni, ka dhe komunist njërës në nërshëm, i cili e ndjehu shumë keqë, dhe më tha në darkimit tim në puna, dhe më tha, qoj një mesaj kryeministit, sa i të merë vetë telefon. Ashtu bëra, sa do që s'kisha pësim. Edhe po i them, shkurtim një që i thash. Po mërësisht, se kjo është një biset private, po ka interes publik dhe unë do a them pëte. I shkrujta, Enveri në Burgosi dhe Internovi, se Liberisha në dha diçka për tjetuar, me tham, si të vërtetën, kurse ti në i hoqe fare dhe atë thrime, me mori telefon dhe si më tha, më ke krasuar me Enverin, edhe unë aty për ty thash, unë nuk të kam krasuar me Enverin, për ti ke hekur njerës të ndershëm nga puna, edhe kjo është një qeveri kriminale. Unë nuk ju qara vita, po i kërkova logari, me mylli telefoni dhe kjo ke biseta. Për fundimisht, unë kam arritur në konkluzionin, që kënjëri është shumë i rezikshëm. Ky njëri do t'i sjelli vetëm gjema këti populli. Pra nëjë e thashtë në fillim që po i drejtohem ambasatorve që të përcjellin këto fjalë kancelarive të tyre perëndimore edhe të thonë të vërtetat e palame këti njëriu. Se sot kombi shqiptare është ditët e ti më të zezë, rinia shqiptare ikën nga ditë anë ditë edhe më kujtohen disa vargjet Moliherit i cili ka shkruar 400 vite për para, kur Franca jetonte në këtë mizerje, me hipokrizi, me korupcion, ashtu si që imë në sot, dhe ja qëto është e Molieri në gojnë një njëriu të mërsitur, i cili tonë të largosh nga vendi. Nga doj të radhtuar, pa drejtësisht musulmojnë, do shdukem nga këpus, ku vese triumfojnë, dhe do gjenë në botë një vend sa do të mjerë, ku duke keni lirë të mund të jetë të mënderë. Ky është lej motivi i shqiptarve sot. Kusha ka dhanë? Këtë shkëgjim shpitarve, Edi Rama me konsomolas e të ti, i cili i ka shpërndar në gjithë administratët publike. Unë e theme o plot bindje, edhe të me besoni, të nderuar, këtu, luftetarë të liris, poblë shqiptarë, gjithë kënë kënë dion. Ky njëri ka marrë nga pjesat majtës, atë pjesën ma kriminale, bit e etrë dhe kriminel janë sot pushtet. Prandaj, për mos e zgjatur ma, unë i drejtojmë sot Partisë Demokratike, liderit përëndimor, idhullit të shqiptarve, Zotit Lulim Basha.
vendimi i Partisë Demokratike për protestën e 18 shkurtit, për gujimi këtu në qadur, deri në rrëzimin e kësaj qeverie kriminale, është një ndër vendimet më të mençura, më të zgjuara të Partisë Demokratike. Unë i them Lulzim Bashës, qëndro, qëndro se na ke pranë, herojt kanë lindur, herojt janë gjallë, në ndikë, në udhejtë se ne do të ndjekim pas në rrugën e fitores. Roftë kombi shqiptarë, roftë Kosova kreshtike, roftë e bukra qamëri, roftë Shqipëria teknike. Për fundimisht, fitore dhe vetë fitore në presin. Falenderoj, falenderoj shumë. Falenderoj shumë, zoti Bujar, edhe unë djeva mirë në fakt, teksa digjoja që ishe ka që vërtet, unë djeva keq, teksa kuptoja që njerëzit me vlerë si puna jua janë flakur te nga rilindja. Por është koha që vlerat të bashkohen dhe të dalin në krye të këtij vendi, është koha që kriminalët të heqin nga pushteti, është koha që policët mos jenë roje të parcelave të hashashit, po të jenë njerëz me dinjitet, është koha që Republika e Re të përcaktojnë fatet e këtyre qytetarëve që ndodhen në sheshin Liris. Faleminderit shumë zoti Bujar. Nga ana tjetër kam zotin Shefqet, siç e shikoni është me thinja, është i moshuar. Ka dhe aji halet e tia, ka dhe aji arsyet e tia pse proteston. Dhe nuk e ndalë mosha, nuk e ndalë gjithë dhimbja që mund të ketë kaluar një jetë, por është këtu, është tu dhe është i bindur që po bënë gjën e durë. Dhe unë duat pyë se kush janë pa drejtësit ndaj teje, kush janë arsyet pse proteston, pse e këtu dhe jemi takuar shpesh bashkë këtu. Përshëndetje të gjithëve. Unë u detirova të vi, u detirova këtu, të di për të folur nga kjo qeveri e poshtër, nga kjo qeveri a i dutësh, që më ka vjedhur mua këmë e kokë dhe i kam të përtetuar e katër ciprishte të gjitha i kam me dokumenta qarë më ka borë kjo për 3 vjetë e gjusën. Para se me u fut në temë, doa të them diçka si erdi kjo qeveri në pushtet. Erdi me disa premtime dhe me thanë të drejten një 2-3 premtime i mbajti. Cilat janë këta? E para është premtimi i Eduard Shacit, atë ai dutit, që në studio kur e pyeten, pse duhet të votojmë populli për juve, sepse ne do t'i themi popullit, do t'i tregojmë të ndeshëm se ne do të vjedhim me marifet dhe me lezet. Dhe na kanë vjedhur aq shumë, sa na kanë ngulur fikën në palc, mua 4 raste më kanë vjedhur, i kam këtu të dokumentuara. Tani i dyti ishte kiqi, më vjen më thënë, me gjithë me në vjenë do të thia për me në emnin, që është kriministër sot, tha, po edhe këj në studio, ti përse do të votojnë rilindjen? Do në votojnë mua dhe se për unë do jemi ndeshëm, po do t'i themë, s'kam para, nuk në rejas pensione, as roga. Edhe vërte këte e qoj dherë në fund këj. Tani një realizim tjetër që e kanë bërë, ta nuk e kanë qfaqur në fushat. Duke nisur nga parlamenti, dhe të gjitha vendet kyqe të punës në Shqipëri i furnizoj me banda, me kriminel, me ajdut, me përdhunus, me drogmen, me të gjitha veset më të këqia i vunin në kryet të punës dhe këta e plakosen këte pushtetin tonë, popullin tonë e plakosen me krasu me një rete zesë që i del para djelit dhe nuk le rezet që i të bjen tokë që të zhvillohet popullit. Tani, një gjë, një epitet i shkon për shtatja ti, Sajmir Qorit që ja ka u doktori, doktor Berisha. Me thanë drejtën e kam pas edhe unë dërmen me a thanë, po e ka thanë Berisha dhe unë do të vazhdojmë më tutje. A i për shdo ditë në grefe dhe me ato bemat e tia, me thanë drejtën me për Lazaratin e bëri, bravo i qoftë, po që dojë që e boni gjithë Shqipërinë Lazarat, dhe atë drogën që mori Lazarat, nuk e asgjësoj, po e qoj atë në atë laboratorin që instaloj në mestet Shqipërisë në Elbasan, 5 km larkë Elbasanit. Edhe kipë, pastaj ishko, prëna ishko në kjo Saja Qorri, se Qorri ishte aji 30 km kishte nga rruga qëndrore laboratorin, nuk e shifte, u deshen
të vinë policia gjermane që t'ja tregojnë qorrit, ja ku e ke këtu dha. Kur asgjësoj Lazaratin, Partia Demokratike tha që i biri Gjovankës është atje se sulmoj komisariatin e Gjirokastrës. Gjovanka me Mimka Kohelin shkun morë një helikopter dhe e prun para parlamentit dhe e përqafoj birin e nënës. Mas 3-4 ditësh e i vrau edhe 3 tjerë, edhe ki Sharlatoni, Edi Rama shkoj e mori në nësjetu Gjovanken, duke e përkëdhelur e duke i thanë. E, s'ke që më ndë të ashtonë e ngushëllon të atë, në ngushëllon të atë që mbyllit derën 3 familjeve tjera, dhe që një tjetëri që i vrau para 10 vjetësh. Kisë ajo qori, po mburësh në gjdo seancë plenare, kemi asgjësuar këte, kemi bërë atë, e kemi bënë 98%, ja, po i afrojësh e në verit, se në verit 99, kështë kje 98, morë qorë dreqi, me 2% për 5 muaj janë kapur 300 tonë drogë, për 3, në 2% shimë, po shumëzoja mërë Kastravecë, 98% që sësat mira ton drogës ke prodhu në Shqipëri ti dhe e ke transportuar me gomone, me maunët 8 tonëshe e kur opozita bile në veçantit doktor Berisha, kur e ngrinte në parlament që ju keni arritur të transportoni drogë edhe me aeroplan aji zagari i madha i zbarte dhamet atje dhe thoshte janë mitskonja, por nuk e keni disfektuar dhe ju duken si aeroplan, që kështu u deshen të thyen qafen dhe aeroplan që t'i vërdetojnë ato maskaralliqet që ka bojnë. Tani, duke në mburu gjithmonë kemi zanë ato kriminelet, ku për bëjmë pjedje, pa dhe belur gjeracinën, pëse se ka pa i zanë, se ka 2 vjetë, që po flasin televizionet dhe gazetet dhe gjithë. Mirë po a e shtytynë, nuk e ka bindot. Qoj 200 veta e para se me që u e lejmëroj, edhe i mas 3 ditë shu qfaqin e dasën. Qoj e 200 të tjera, polis, pra mas një ave u qfaqin e në detë me varka duke lundruar. O qorë, nuk e ka pa të do ti, se kur ka inauguru hotelin atje, ka qenë Ilir Meta, Gramoz Ruqi, Koqo Kogdhima, aji s'ka qenë gjithë qeveri atje, pra naj nuk e kap një dot, aju ka kapur ju e për fiti, është njësoj se aji djali që shkojnë pyllë dhe i tha tjatit, o bab, kapa një ajduta, sile ta, nuk vjen ta, lëshoje, nuk me lëshon, pa i të paska kapur zida, që ke kap tita, edhe Beluli ka kapur ata, s'kan si bojnë atyre. Shkon ki krye minister në përfshatrat ati, ja mori punën ati lames që ndanë ato legalizimet, i bon aji, edhe ullet me fshatat ati kanë krye zbarë dhamet ati. Ema, si jeni me drogën, si e qoni, keni pino i qika bëjo, sepse me drogë mërë edhe i dhe, drogë pin, ma tutje në i qytet tjetër pa të afer, bën replik me i fshatat dhe i fshatari se që këthen një lafe, i thotë, ati që ka e ti bëjt fala se i dhura sate nga unë të. Qarë kodosh është ki, qarë maskara është ki, psikopat njeri. Po s'ka qarë qapret për e këthia, kur ki në Francë doli menerë me prapanica zbuluar dhe vuni gjithë e fiku që të mos i futen mizat mrena. Edhe presidenti asaj, presidenti i Francës e për këthe e ka dekuruar, se qarë ka borë ki pestaves këtu në Shqipëri. Tani, se për e zjasë shumë... Do në thuash dhe diqka nga pjesa jote, mos e arro. Mos e arro. Problemi ti me kam. Tani, po bim për problemi që unë kam ardo. Unë kam 4 kontrata, edhe me vjen. Kontrata me numur 19-82-22, mbi faturim 2400 kW. Shkoja në kohën, do t'i paguash. Si do t'i paguaj? Do t'i paguaj. Njëse me i rashkurt, kontroluam saadet,
nuk ishin në saat, ishin 2300 kW mbi faturim. Paguaj njerë, më thanë mua pasta, si ti paguaj më? Mbi 300 kW është 137, është dy fishi. Unë do me dhe mbi e që nga 77 paguaj. Jo, s'ke që përnë se nuk i që ta fatura është në sistem. Të më kushe ka vujë, thashë Kovianani atë që se e përne vujë ta paguaj e që e ka vujë. A ne se marë elektricitet atë faturistin, i thashë unë pse e ke vujë. Se kam vu, unë ta. Për ku që ka vu? Faturistja tjetër. Ku është ajo? Është në burg, tha, në paraburgim. Pse? Si që ka vu? Që bëjnë tani? Me vejnë mua 400 minet, edhe vjena faturista, du t'i paguish, e s'ke që bëjnë. Ose e bëjmë shu, mi e mua 100 minet, e t'i e që ato 300, se si ke aty. Pa mbaruar, kjo më vjenë kontrata në tjetëra. Me numër 22-25-57. I dashur klient, ke 480.000 lekë të prapam vetur nga 97, jo, 2007. I themi, kam paguar, unë s'kam lanë një ditë kam atë, jo, ku e ke librezin, libreza kishte 5 vjetë që kishte mbaruar. Do t'i paguash, shkova në, ato, kujdesi për klientin, do t'i paguash, ke era, e në të regulator, do t'i paguash, për s'pa dhe librezin. Pa, zgjidhur këto dy probleme, kam di gazonjere në Durrës. 52.621, 52.622. Kur shkoj me pagu ato 3.400, kur shofu më thë ma ka ke nga 400 kW, a fërfe. Që, s'ka njeri ati, të shumë. I ke ka, i të nëjë. Atere, nuk e di e falenderoj ate që më ka quar spital. Jam shtruar e kam me dokumenta këtu, me vula, me gjitha. Mas 24 ore, mas që më kanë bo ata, e kisha aritmin, do me rapjen e zemën 168 dhe tensionin 19 me 10.5. E kam edhe nga mjeku i familjes që nuk kam qenë asnjeri, smur asnjeri, dhe vizita e fundit ka qenë në 87. Ta kanë qenë duke marë jetën mua, veç stresit dhe veç damit ekonomik që më kanë sjellë dhe i këtu. Bëja ankesën e para atje, më thonë, janë prish vullat, edhe një një matë së mungon. Ora, unë nuk e ruaj vullat nga Tirana. Ju i keni pa qelsa, i kam fotografuar atë gjitha. Ju i keni pa qelsa, ju ve duhet i ruani, ju e një përgjisat e malit. Do t'i paguash, s'ke zhvon. Shkoj ati për fat, pash asë vullat prishur asë ati së mungon të. Shkoj i dhe unë bëja në kesën, e si bëja në kesën, mas 4 mujve nuk e rdi, shkoj atje, bifaturimi vazhdon të. Kër shkoj për zhiti, bëj ankesën e dytë, a i për drejtori, për me tanë të redin, vuni duar në kokë, qarë bohet, dhe nese. E vjen përgjigja, asë vullat e prishur, asë saati së mungonte. Edhe nga këtë kontroli tyre, me 26 tëtorë 2015. Në këte ko, me 90 orë, dhe dërtu më baroj ajo, do më thanë që faturimi ishte bërë para se këta të konstatoshin. Vinë diak të kontrole, mrena një date, me nëmë. Edhe, qërë bëjnë këta? Se këta janë njështra, nge njështrët, në djesë pasta i të gjithoshtë janë specialista, jo socialista. Vajzen që më kishe kontratën e parë, ma bonë burë, burë e bonë atë. Mirë po i përshtate shëtë afer a i emnis, s'po ashtu, po e mua në përgjigjën e dit, e kam këtu, nga Shefqet, Adem, nga Koqi, Delvina, edhe ki Adem Delvina ka firmosur atje, që jam dakord që ti paguaj këta. Hajde reform, hajde. Da, duke kërkuar gjitha ne, a i maskaraj, a i qipëllet si gomar, a i Gjika i Nurës, që është ministri energjitikës, thot i kemi 4 fishuar, i kemi shumë fishuar këto arktimet, po kështu mërë Kastravec i ke shumë fishuar që duke vjerë popullinë, shkojam gjitha ne, nuk e kemi ne në varësia të vetëm kreministri e ka, shkoj ke kreministria,
Mirë pa tjesë kishtë asë dëzhur, kishtë policë, edhe ca ushtarat, brisku të të shkume, se qëar ishi nuk e di, e them, ta më gjaj e qardoj, thashu, kështu, kreminit, që kreminit e pejkani. Por i thashu, mirë, ka zyra në kesë është këtu? Ka ta, me qoni atje, na këte numër mërë, e mora numër, doli një zë grueje, kush e janë, qytetarë, që do ankojnë, e mbili, të ta një ore gjusëm, zdoli, mërë edhe njërë tjetër, e mora, pra pashtu, thashu nuk doli, zdo me të priti këta. Ki ishte e idiot kreministër që thoshtë në pushat, se do të fshatarve që thoshtë, do të ua bje qeverin në fshat, a i kastavesa së këtu se ka qeverin, jo në fshat ma, jo të shkoj shtë atakoj në fshat. Unë kisha shumë për ta po bold me ta se pranaj me këte qeveri popullin, njerë ki popull që a i ka gjetur. Falemderit shumë, Zotin Shefqet. Në fakt, bëri dhe një rezume të premtimeve shisharake dhe të pambajtura të qeverisë, ashtu si të regoj një rast se çfarë kupton Edi Rama kur thot me reformë në energji. Kupton vjedhje edhe abuzim me qytetarët, ajsa zotëria, Zotin Shefqet, ka përfunduar në spital me stresin edhe me halin e ti. Absolutisht unë t'i kam parë gjitha dokumentet dhe di që gjitha gjërat që thua janë gjërat vërteta dhe ti ja lexove me numra kontratës, kështu që ke bërë shumë mirë dhe shpresoj shumë shpejt që kjo situatë të zgjidhet dhe të marrë në fund. Tani fjalën do t'i jap Martinit, i djalë i ri në kontratë pak brezash, por gjithë brezat janë këtu në çadër e dua të pyes Martin ti pse proteston. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Martin Malo nga fshati Pirk, bashkia Malish. Arsyeja e ardhjes sime në këtë protestë, do me thënë ka shumë arsye, por arsyeja kryesore është sepse vendi është në rrezik. Pse është në rrezik? Të gjithë ne e dimë premtimet e bujshme të kësaj qeverie, shëndetësia falas, 300.000 vendet e punës, dhe në qovë se do bëmë dalime, të gjithë do të jemi të njajtit mendim që premtimet jo vetëm që nuk i kam bajtur, por madje edhe tallet me të rinjt apo me shqiptarët, të cilët i quajnë jo profesionistë ose dembelë. Ky kryeministër, ky shpirtëzi që mund ta quash i ndan shqiptarët sipas krainave, që i ofendon çdo ditë, mendon se çdo njeri e ka një çmim. Ai ka bler mediat, ka bler ambasadorët, tani kërkon të na blej edhe neve të rinjve shqiptarë. Por gabohet rëndë, sepse ai me paratë e pista mund të blej vetëm kriminalët që ka futur në parlament. Të gjithë jemi të ndërgjeshëm që të rinjë të dergjen kafeneve, pikave të basteve dhe të gjithë ankojmi, por mosu ankoni, në qovë se kini diçka, ajdeni të këshesh dhe ngrijeni zari për ankesa tuaja. Më falni për emocionet. Ka problem. Ska problem, sepse ti je i vërtet edhe kjo na shërben, nuk je njeri u i spektakleve, je njeri u i vërtet, kështu që mos e vrit mendjen. Prandaj, i bëj thirrje këti kryeministri, këti katili i cili ka mohuar djalin e ti, i bëj thirrje të largohet sepse nuk është i denjë për shqiptarët. Faleminderit. Faleminderit shumë, Martin. Në fund do t'ja jap fjalën Zotit Shpëtim, i cili po ashtu do të më thotë arsyet e tij pse protestoj. Ju falënderoj shumë gjithëve. Quhem Shpëtim Rustemi, vi nga qyteti Maliqit. Kam ardhur këtu për arsyet time personale dhe familjare. Pasi kam qenë marrëdhënie pune 8-9 vjet. Edhe ky zotëria më ka hequr nga puna, kam ardhur këtu gati çdo javë për të protestuar,
dhe do vi vazhdimisht derisa kjo qeveri të bjerë, sepse është një qeveri kriminelës, një qeveri akmarës që meren dhe akmeren me popullin. Ka marrur këtu pasi ka premtuar uljen e energjisë elektrike, ka premtuar 300.000 vende pune, njëkohësisht ka premtuar shumë gjëra që asnjëherë s'i ka arritur. Tash na ka dalë edhe nëpër Shqipëri, po lën rolin e na bën rolin tash të drejtorit të Aluizmit, çfarë është ai? Domethënë ka marrë këtu të protestoj, gati të nxjerrë edhe ato dufe time për këtë qeveri të poshtër kriminelës, me këta deputet që i kam marrë nga jashtë të importuar, që mërshin me drogë, mërshin me prostitucion, mërshin me të tëra vazet. Desha të theksojnë edhe indi qka titër, për deputetën time të zonës Maliqit, Ota Gjaçkën, një deputete e poshtër, një deputete që s'ka ardhur një herë t'i qaj alet popullit, por vjen thjesht për biznesin e saj që ka ngritur Maliq, po ja deklaroj këtu për biznesin e saj që ka ngritur Maliq. Edhe të ngrihen, mos kenë me frikë, se është një popull i ndrydhur, po bën 20 vjet në një kryetar bashkie, që është bërë më kësaj se Enver Hoxha. Më falni për emocionet, ndoshta jemi edhe njerëz, po kemi ardhur këtu që të protestojmë, dhe ju bëj thirrje gjithë qytetarëve tim, bashkë qytetarëve, dhe zonave prerë, t'u dali frika të vinë këtu të protestojnë për rallet, problemet dhe arsyet që kanë. Ju falënderit gjithë. Faleminderit shumë zoti shpëtim, edhe emocionet janë normale, janë natyrshme. Ju jeni këtu për të protestuar, edhe atë po e bëni me shumë dinjitet, edhe po protestojmë në mënyrën më qytetare të mundshme, në protestën më të gjatë që ka parë Shqipëria, edhe Ballkani, edhe Europa, një protestë natë ditë paqësore, demokratike për të drejtat tona. Faleminderit shumë Martin, faleminderit shumë zoti Jani, faleminderit shumë zoti Shefshet, faleminderit zoti Bujar, faleminderit zoti Leonard, faleminderit zoti Shpëtim. Faleminderit gjithëve që e mbushni çadrën e lirisë. Ne do të jemi këtu deri në fitore.